Numri turistëve që vizitojnë Shqipërinë në këtë sezon veror po një rritje nga dita në ditë, duke të kaluar dhe përqëmëritë e këtij sektori ku vitet e fundit ka patur investime të rëndësishme, kryesisht nga sektori privat, si përsa i përket turizmit përgjetar, ashtu edhe atij malor. Kjo ka nxitur institucionet qendrore, bashkit, por edhe organizatat joqeveritare që të përfshihen në një numër të madh projektesh me synim promovimin dhe nxitjen e turizmit. Vau Idejës është një nga bashkitë e vogla të Shqipërisë, e cila përmes fondeve të Bashkimit Evropian po zbaton projektin Vau Idejës, një destinacion turistik. Përgjesja e turizmit të këtë bashki, Quka Babani, thosë se përveç lumit të Shalës, kjo zonë ka potenciale të shumta në fushën e turizmit, të cilat vitet e fundit janë zbuluar kryesisht nga vizitorët të huaj përmes rrjeteve sociale. Në këtë projekt neve kemi arritur që të sigurojmë tashmë sinjalistikën turistike të munguar në bashkinë Vaudes, ku janë vendosur rreth 35 tabela, të cilat sinjalizojnë pikat turistike të bashkisë Vaudes, por edhe përshkrimet përkatëse të këtyne zonave, të cilat kanë një vlerë historike, kulturore, për të cilën turistat kanë çka vinë të shohin në bashkinë e Vaudes. Bashkimi Evropian po mbështet me fonde një numër projektesh të rëndësishme në fushën e turizmit, një prej cilëve është edhe ngritja e qendrës informimit për turistët në plazhin e Shëngjinit, plazh ky që prej vitesh frekuentohet kryesisht nga pushuesit nga Kosova. As you know, for the European Union is very important. Për Bashkimin Evropian është përparësi mbështetja për Shqipërinë. Projekti ynë në fushën e turizmit po mbështet bashkitë të cilat janë shumë të rëndësishme për zhvillimin e vendit në rrugën e integrimit evropian. Projekti ka mbështetur me grante 19 bashki të vendit. Sot menaxherja e programit për qeverisjen rajonale dhe lokale në delegacionin e Bashkimit Evropian në Shqipëri. Fluksi në rritje i turizve, përfshirja e një numri të madh të institucioneve dhe organizatave në nxitjen dhe promovimin e turizmit, sipas këshilltares në Ministrinë e Kulturës Alinda Kondi, është diçka pozitive, por është e rëndësishme që të mos ketë mbivendosje projektesh që harxhojnë energji dhe fonde të panevojshme. Realisht ka shumë iniciativa dhe shumë projekte që janë duke u implementuar në rang bashkie, në rang institucionesh publike. Dhe është shumë e rëndësishme që ne të kemi një pasqyrë dhe një kuadër tërësor të gjithë ndërhyrjeve që janë bërë vitet e fundit kryesisht dhe të kuptojmë çfarë nuk do të dhe nuk duhet të overlapet, pra të mirëndoset dhe çfarë janë hapësirat ku ne mund të ndërhyjmë. Vetë Ministria Kulturës, si pasojë Skondi, është partner në 11 projekte në fushën e turizmit dhe në një tjetër është udhëheqës i projektit. Ajo thosë se është rëndësishme të vendoset një balans mes asaj që u afrohet turistëve dhe nevojës për të ruajtur nga dëmtimi vlerat e trashëgimisë kulturore. Sipas Ollënave zyrtare, në 6 mujorin e parë të këtij viti, Shqipëria ka pritur 33% më shumë vizitorë të huaj, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, ndërsa pritshmëritë janë edhe më të larta për muajt në vazhdim.